Qka ndryshon nga një herë ndriçon dielli, nga një herë bie shi, nga një herë bie borë, nga një herë frysht u hi. Moti ndryshon kur koha kalon. Macet ishin kotele, qente kone ishin. Fluturat ishin larva, zogjtë vegjët pulat ishin. Kafshën ndryshojnë kur koha kalon. Veçanërisht njerëzit, edhe pse mund të jenë të varfër, ose dhe shumë të pasur. Edhe pse mund të jenë të mërzitur, ose dhe shumë të qeshur. Të gjatë, të homë, të shkurtër, të shëndoshë, apo të dobët. Njerëzit ndryshojnë kur koha kalon. Ata që janë të mërzitur mund të bëhen të lumtur. Ata që janë të ngatët mund të bëhen të shkatur. Ata që janë të varfër mund të bëhen të pasur. Një njeri i panjohur deri dje mund të bëhet për ty një mik i vërtetë, ashtu si ymberi pas fortune. Mund të vije pas lotëve te ju gëzimi dhe lumturia. Çdo gjë